homazh për martirin Gjemail Gërgjaliu. Shkruan Selim Izmaku. Sa her vje data e 31 majit për plaset një gjam, u shton gryka, qilin gryset, rënkon toka si klithme, si ndërgjegje vrar. Atë dit u vran 12 andra, vran fëmi, këput e njet, lajmi koptar mori dhen, e vran krejt familjen e Selatinit, e edhe bacën gjem, sot baca gjem, po shkruaj për ty. Legenda mbi sakrificën e njeriut për vëllahun e kujshiun, po përsëritet, si mot, si sot. E ty po të gjej tash kam kryq në bord të Selatin Gërgjalis. Kur shkove bac, e pasha bacën, britma atyre fëmijëve për ndihmë nuk më ka lënë të qetë. Duhet me vdekë për vllaj, për kojshi, ta baca gjem. Një britmë për ndihmë që vinte nga shtëpia së latinit, bacen gjemë ngriti në kambë. Një ullurim hjenash, të etur për gjak, e kishte rrethuar shtëpinë së latinit. Me det për ne, ata janë fëmijë, janë gra, frigohen, ndoshta së latinit nuk është në shtëpi. Shkoj e të gjendën pranë, janë pambrojtur. Dhe unës drejtë vdekjes si me lindë për sëri. U bënë 23 vite pritje. Ama bacë më më tregue, si vdiset për vlaje për shi? E, pasha bacën, na kur si jemi likështu e para mikut. Më më rëfyje për rrugëtimin tanë bacë, nga shtëpia së latinit, deri te hambari kumnishtve. Ato 500 metra kohë jetë, sa ishin gjata. Atë dit, lumbaca e kompasët 12 lajmëtarët e liris për flakën në qilin. Krismat e qlirimtarës i jehonin për te i dhenave. Avionët e NATO-s zdritnin qilin. Liria ishte në prag. Zoti i athyen qafen zullumqarit. A bate frik nga vdekja? Se nuk të dhim tjeta fare. Shkove si me le, foli baci. Bram kom pa andër që ashti muzgjat të ranjet e fisit tim, diku në rësnit të toplicës. Kështu të paret e mi, para 100 kusur vitesh, në për ty me flak, kanë shpëtuar kokën dhe u vendosëm këto. Dhe prap në u përsërit historia. Po më vjen vdekja në krismën e armëve, flakve e bajonetave. Besoj se Zoti do të merë hak për nej. Kanë byll shtëpi, një derë, kanë vra fëmijët pa mbrojtur. Aty ndodhi ferri, aty ka lot, ka dhimbje. Na kanë vra në të drejtën tonë, në shtëpit tona, në tokën tonë. Deshëm me qenë të lirë, me jetu jetën. Duam drejtësi, nuk duam mëshirë. Nga jo ditë s'ka më as drejtësi, as njerëzi e as të drejtë njerëzore. Kjo tragedi është dhembja jetës sonë. Popujt e vegjel pas kanë tragedit mëdha. Baci gjem, sonë të pëmdukësh si bajrak. Një burë fisnik prej gjigandi e ta puth shabalin, që po të ndryqon si diel, diel lirije, drit pas shpirti i të rënve për lirije.